vendosë me shpejtësi sa nga një raport në tjetër në krahun tjetër e Etemit dhe Doka në këtë duel. Etemi del fitues, brenda zonë gjinia Etemi, shërben në krahun tjetër dhe më pas është Shkurtaj, ai që kalon e përsi skuadrën e Kuksit në minutën e 34, Tirana 1 dhe Kuksi 0. Shkurtaj, topi shërbyer mjaftë për Jotin, edhe një tjetër Joti, kthehet për Shkurtajn. Mund të shmangë edhe një tjetër Shkurtaj me këtë gjuajtje dhe 2-0. 2-0 në minutën e 84 është Shkurtaj, ai që vulos suksesin e skuadrës së Kuksit në këtë mbrëmje në Selma Stërmasi.